Presidenti I Republikës Bajram Begaj kërkoi nga të gjitha institucionet garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme më 14 maj. Policia si të gjitha institucionet e tjera përgjegjëse duhet të reagojnë përballë çdo fenomeni që mund të cënojë procesin zgjedhor. Në takimin me përfaqësuesit e institucioneve që lidhen me procesin zgjedhor, kreu I shtetit u shpreh në mënyrë të prerë kundër çdo akti dhe praktike që njollos procesin. Fenomenet e shitblerjes së votës, keq përdorimit të burimeve financiare, financimet e palishme dhe jo transparente të partive politike, prishja apo manipulimi I procesit zgjedhor janë të patolerueshme. Presidenti kishte një mesazh edhe për qytetarët, të cilëve u apeloi të votojnë lirisht pasi zgjedhjet lokale kanë rëndësi specifike për jetën e gjithë secilit. Zgjedhjet vendore ju japin mundësinë për të përmirësuar hapësirën e jetesës së përditshme. Duke filluar nga rruga ku kaloni çdo ditë, lagja ku rritet fëmijët tuaj, si dhe qyteti apo fshati ku ju banoni. Çdo intimidim apo shantazh duhet të denoncohet dhe dënohet. Begaj u bëri thirrje partive politike të paraqesin ofertën e tyre për qytetarët në mënyrë sa më të qartë dhe sa më transparente.